Pjesa më e bukur e dimrit janë aktivitetet e shumta të kësaj stine që mund të zhvillohen në mjedisin e jashtëm. Bora dhe temperaturat e ulta mundësojnë zhvillimin aktiviteteve të ndryshme dimrore. Rëshqitja në borë, skijimi, rëshqitja me stomport dhe patinazhi mund të zhvillohen në mjedisin e jashtëm vetëm gjatë stinës së dimrit. Prandaj është shumë e rëndësishme që kjo kohë të kalohet sa më shumë në natyrë duke praktikuar aktivitetet tona të preferuara. Si që para lajmërova dhe më herës, sot kemi ojë në Brezovicë, ku përmba një më të ftohtë, po prapë se prapë kjo nuk po i ndalon fëmijët që të rrëshuasin apo të skijojnë. Kështu që e janë i bashkë dhe të shkojmë dhe të pyesin këta fëmijë se sa po kënaqen tani. Që kemi? Që që ki jamrën? Idri. Idri, apo kënaqen shti që të mborë? A ki qaf me ojë me skiju? E që të pëlqen? A të pëlqen shumë dimre? Pse të pëlqen? Pse të muza vyt. Të në muza vyt. A ka din shumë mirë? Hajde, atë shonet, që shpo bën? Apo shkojnë me marë? A shkojnë bashk? Hajde, a hypën bashk? Hajde, dhe fillojnë në tjetër? Hajde. A je kënaq? Tung! Kam qef me rëshqitje. E stina e dimrit atë përqen shumë? Po. Kënaqo, tung, tung! Për që se jarë sot këto? Për me lutë me saj. Atë përqen shumë me lutë me saj? Po. Këtu e kemi një familje që vëshqie si janë duke u pajisur me saj, jam një që të njitë e nëjë. Hej, që shikë jamën? Erion. Erion, që shetu ka ju? Mirë. Atë për qënë shumë stina e dimret? Pse ja është të këtu? Në rëshit. Ti që shë ki jamren? Fiora. Fiora, pse ja është të sot këtu? Më sa vitë. Atë për qënë shumë rëshit? Për. Hajde, apo vjenë shkojnë bashkë? Për. Që shë ki jamren? Leka. Pse ja është të këtu? Kumë ardhë kështë, kumë qafë me skiju shumë, më pëlqenë. A të përqenë shumë stina e dimrit? Po, shumë. A të përqenë ma shumë me skia, me soja, a të ashtu me snowboard? Unë përqenë me snowboard ma shumë. A është shtirë? Ma spori është, kur mësën, e ki ma letë ma. Që shë mësu? Unë e tu ushtru me një trainer, ka e mërinë Rifati, në ka mësu me ndru anë në snowboard dhe sene. Ta është a jetu ditë mirë? Po, ma mirë. A kishe mujtë me po me nga tregu njeve para televizionit, aftësitë tua? Sa mi ditë me bo? A u knaqët? Po! A për i për ju vëllqen këta, për ju vjen fëtot? Jo. Për ju vjen fëtot, dhe që një ardhë me knaqë? Fëllë, ejtëre, fëllë. E pëse jë një ardhë, a ju përqen shumë dimre? Aha. Ronat pashë të si ju edhe pashë të përdi shumë mjaftë mirë. A jetu e shë ju shumë, simi? Po, shumë. Sa u shtrojnë? Për që i kom pas një 5 vjetë. Pse kësë gjithë skijimin si s'fat me ushtru? Se të më ka do kletë edhe shumë jam knash, si e kom provu për hirtë parë. Nuk e ke pas që shtirë që me mësu këtë s'fat? Jo. A ki aktivitetet dimrore ma të preferu me sësa aktivitetet tjera? Po. Që shë ki jamrin? Ari. Ari, pse jo arë sot këto? Për me lujtë. Me lujtë me borë, me skiju, a qa jetu të ashtë me buti? Me skiju. A të përqenë shumë skijimi? Po. Pse të përqenë kësë fakt? Se më shumë më mësu mirë. A ke pas i pështirë më mësu? Po, së dhe dita e parë që po mësu. A së dhe dita e parë? E qka po për atë ditash? Apo menon që është pështirë, që shpo të vjenë, që shpo të shkanë dita e parë? Pështirë. Pështira? Hajtë se kemi a dojtë, veç mësu dojtë zë edhe kemi mësu. Ani? Suksesa! Është kënaqësi e madhe t'ju shohim duke kaluar kohë kaq të bukur dhe duke shfrytzuar atë me lojrat tuaja më të dashura.
lumturia që përjetoni shihet në fytyrat e mbushura plot gëzim. Gjithashtu, dëshira dhe entuziazmi për të provuar sportet dimrore vërehen dukshëm nga interesimi dhe vendosmëria që keni për të mësuar ato. Loja në natyrë është thelpsore për mirëqenien tuaj. Për këtë arsye, mos hezitoni të dilni jashtë, pavarësisht se cili është aktiviteti që dëshironi të praktikoni. Me rëndësi, është ju të kënaqeni duke luajtur, ashtu siç po bënin fëmijët në malet e Brezovicës, disa me ski, disa me snowboard, disa me rëshqitëse e disa të tjerë vetëm duke ecur dhe luajtur në borë. Mirë po, që të gjithë duke u kënaqur dhe shijuar stinën e dimrit në çdo moment.